4, 3, 2, 1. Paso. E miqë jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në emisionin dedikuar për ju gjithë që vini në këto çaste në Top Albania Radio, Diego Armando Maradonas. Dhe njëri që është ndërta që ka menduar jo vetëm që ta shoh në futboll, por edhe të krijoj një dedikim për të, është Stefi Prifti. Sigurisht që në bashkëpunimet e tij ai nuk ndan edhe të vllajën Endrin dhe kanë krijuar së bashku një këngë për Diego Armando Maradonën. Tani ajo është në transmetim, është refreni. Ja dëgjojeni pak. Është një këngë rock të paktën nga refreni, apo jo, Stefi, i cili është tani, përshëndetje, është bashkëngjitur në bisedën tonë. Përshëndetje mirëmbrëma, Stefi. Përshëndetje miq, mirëmbrëma. Faleminderit për festën. Faleminderit ty që erdhe në Top Albania Radio, edhe faleminderit që pas ke bërë këtë krim, të cilin unë nuk e dija në fakt për Maradonën, dhe për fat keq që erdhi dita të bjerë në veshët e publikut për ikjen e tij nga jeta. Si arritët juve në këtë konkluzion? Si ta bëni, ta bëni napoletan është normale, një argentinas është normale. Kështu që dani s'se ke pasur shumë faqe se dije që kishim një këngë për Maradona, por kanë lindur ideja. Një korçar bën një këngë për Maradona. Për një argentinas. Tani më duhet të bëj një korrigjim të vogël. Po ne vdesim na korrigjon. Teksti është krijuar nga Pandi Laço. Aha. Por muzika është një krijim international. Unë nuk jam i sigurt nëse është krijuar në Argentinë apo në Kubë. Pra muzika nuk është ajo, është. Pra është një përshtatje. Ju keni bërë një përshtatje. Një përshtatje në Shqip. Bëni një përshtatje ku orkestrat kanë bërë në studion e Gjem Sarajt. Dhe teksti është komplet i ri. Po ideja ishte e Pandit, që unë e di që ka qejf çik futbollin ai, po apo ishte e juaja për Maradona? Ideja ka qenë tek këngët e shekullit, pra nata e muzikës latine përpara 9 vjetësh të mos gabojmë, 9 vjet në televizion, në këngët e shekullit, kështu që ka qenë mbrëmja latine dhe ne përzgjodhëm që të interpretonim, pra të realizonin, të përshtasin të këngë, edhe me tekst komplet të ri. Po. Por në një dimension tjetër, në një mënyrë totalisht interpretimisht është një gjetje e jona. Në fakt në atë periudhë nuk është se pati shumë bujë kënga, le ta pranojmë, edhe ju vetë e keni pranuar që nuk është se ka pasur bujën e madhe. Po, pse ndodhi kjo? Po shkova një ditë pastaj i thash këto fjalë që ju thabëm, unë nuk e di, unë dhe Endri, po edhe Pandi, të gjithë si grup, do të thënë kemi, unë kam përjetuar shumë fort emocionalisht të këngë, sepse jo vetëm për muzikën, po dhe teksti sa këngë, në qofë se të gjohet dhe vëmëndje dhe gjohet nga fillimin në fund, sepse nëse dy strofat e para trafetojnë situash atë fukarallëk, mund të temi aty ku startin ku Maradona nisi si një djalosh, e kupton, nga shtresat e varfra të popullsisë argentinase. Më pas në dy strofat e dyta preket shumë qartë dhe ndikimi që ka fama tek suksesi i madh, domethënë dhe fama që ka tek një sportist, tek një artist. Okay. Dhe te strofa e fundit trajtohet me shumë finesë edhe çështja e drogës. Tani të ngelim pak tek kjo çështja e tërheqjes që kishte Maradona. Po ti vet, ishe një tifoz i ti, pra një ndjekës ose një fan si ti? Absolutisht po, absolutisht po. Edhe pse unë jam tifoz me Gjermanin, por po të gjithë me Gjermanin jemi në fund, o bu. Talente si Maradona jo vetëm që i përjeton dhe pra, i duhet. Pra i ka përcente kufite çdo fanelle apo jo? Absolutisht po. Unë edhe vazhdimisht shkoj në YouTube për shembull bëmat dhe gjëmat e Maradonës, e kupton ato. Në ato 20 minutë që kemi njësojnë të pikë, në fakt. E kam ndjekë, talenti ma. Unë isha Maradona edhe kur luaja futbol në lagje, zgjidha gjithmonë Maradonën. Në qofë se dikush tjetër zgjidhe Pelen, unë isha gjithmonë Maradona, nuk e di pse zgjidhja. Bile se tani po kujtoj që kishte... Maradona, ne kemi Endrin, unë jam këshu Franz Beckenbauer, organizator. Okej, perfekt, farë, edhe të shkonë. Okej, Stefi, të falenderojmë shumë që ishe me Top Albania Radio për në përcjellë të emocione.
dashje pa dashje kënga jote doli në një koherencë edhe pse të hidhur në fakt, por erdhi në vëmendje. Jemi në Paso në Top Albania Radio, vetëm pak do të ndahemi së bashku për një mesazh publicitar dhe ne do të ridëgjohemi vetëm pas pak minutash. Qëndroni, kjo është Paso. Po, 3, 2, 1. Paso.